Shumica e shteteve anëtare të Bashkimit Evropian është në favor të heqjes së masave ndaj Kosovës, merret vesh nga burime diplomatike në Bruksel. Ky disponim është konfirmuar gjatë një takimi të ambasadorëve të vendeve anëtare të mbajtur të martën, ku për herë të parë është trajtuar mundësia e heqjes së këtyre masave. Në këtë takim mori pjesë edhe emisari evropian për dialog Miroslav Lajçak. I vetmi dallim në qëndrime mes vendeve të Bashkimit Evropian, siç pohojnë burimet e RTK-s, ka të bëjë me mënyrën si të shkohet drejt heqjes së sankcioneve. Shtetet anëtare janë të ndara në dy grupe: ato që konsiderojnë se masa duhet të hiqen më njëherë, dhe në grupin tjetër që është i mendimit se ato duhet të hiqen gradualisht nëse Kosova vazhdon të tregoj përpjekje për të depërshkallëzuar situatën. Në grupin e dytë, sipas burimeve të RTK-s, bëjnë pjesë shtetet më të fuqishme të Bashkimit Evropian, siç janë Gjermania, Franca e Italia, të cilat njëkohësisht janë edhe anëtare të Quintit. Masat ishin vendosur në qershor të vitit të kaluar pas eskalimit të dhunës në veri e si rezultat i marrjes së detyrës të kryetarëve të komunave në katër komunat. Në fund të shkëmbimit të mendimeve, ambasadorët e shteteve anëtare të Bashkimit Evropian i kanë bërë thirrje shefit të diplomacisë evropiane Josep Borrell që të përpiloj një raport mbi progresin e Kosovës në zbatimin e kërkesave ekzistuese të BE-s. Vetëm pas dorëzimit të këtij raporti, Bashkimi Evropian sërish pritet të kthehet çështjes së heqjes eventuale të masave restriktive ndaj Kosovës.